Kush janë pasionet e tjera? Udhëtimi është gjëja më në një ditë time normale, çojnë mëngjes, shkojnë në punë, 95% të rasteve haj drejt në zyrë, më është bërë zakon. Sa kohë të merë zyra? Okay, unë jam një vetë punësuar që punoj diku ka 10 orë, 12 orë në ditë. 10-12 orë në ditë? Je, do më thënë, një zënë në zyrë, dhe pjesën tjetër mund t'jeni takime që kanë lidhje po me punën? Që kanë lidhje punën, sidomos në Shqipëri, ku pak ndahet puna me raporte tjera. Dhe udhëtimet mbetën një pasion më i... Vetëm ajo gjë ku nuk jam në punë reale në zyrën time, është udhëtimet.